Janë në flok. Flok. Po. Ky është një bisht. Bisht ka qenë tamam në atë periudhën e klas 5, klas 6, ndoshta, një nga këto. Po ka qenë tamam në sa filloi era e ndryshimit. E kthej pak, nga kamera. Që nuk kishte, ja, shikoni kjo, kjo është foto, ai është bishti, e tregoj. Ah, ky është bishti. Ah, je këtu, bishti. Po, bajta atyre. Bishpëllumbi. Ju më kujtove. Ky është bishpëllumbi vëlla. Ka qen ka qen atipik për kohën. Dhe shumë aban, këtu e kam rritur gjatë verës, kur shkova në shkollë më pas, pata sa probleme me drejtoreshën e shkollës, e cila nuk e pranonte që unë ta mbaja bishtin, nuk kishte bërë ndryshimi totalisht akoma, kështu që e fshija ca kohë, nëse ju kujtohet, kanë qenë ca golfe, golfe vetëm që i vishje, kaq. Ti kisha harruar. Edhe